Ishte kjo një javë ku hodhëm një tjetër hap të rëndësishëm për sigurinë dhe pavarësinë tonë energjetike. Nënshkruam një marrëveshje strategjike bashkëpunimi për zhvillimin e qendrës energjetike të Vlorës dhe furnizimin me gaz të lëngshëm natyror të Shqipërisë në partneritet ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas investimit domethënës për plotësimin dhe transformimin e TES-it Vlorës, një strukturë e cila ka nevojë të plotësohet me komponent tjetër, por që ishte ndërtuar të punonte me naftë dhe do të punojë në fakt me gaz, Shqipëria do të furnizohet me gazin lëngshëm amerikan për një periudhë 20 vjeçare dhe përmes TES-it Vlorës do të prodhojë energji elektrike duke krijuar një bazë të qëndrueshme për portofolin e diversifikuar të sovranitetit saj energjetik. Vlora do të kthehet kësaj në një nyje të rëndësishme, qoftë për shfrytëzimin, po qoftë edhe për eksportin e gazit përmes TAP-it, sepse pjesë e kësaj marrëveshje është e investimi për lidhjen me tubacion të Vlorës me Fierin ku ndodhet dhe gazsjellsi Trans Adriatic.